pritje. 1 2 3 30 sekonda. Sa herë në ditë? 25? 10 minuta të humbura? 5 orë në muaj? Çfarë do të bëhe me gjithë këtë kohë? Do të ndaje çaste? Yoga? Sport? Do të gatuaj për shumë shok? Do të shkiroj një video game? Do të dilej me çunat? Flirtoje? Këndoje? Do të shije dy filma? E gjysë. Jeta nuk pret, rëmbe qastin, lundrimi më mirë në internet, shpejtësia më e lartë e shkarkimit, eksperienca më e mirë në video streaming, me Telekom je në rrjetin më të fuqishëm, testuar në Shqipëri nga kompania ndërkombëtare P3 Communications. Telekom, qaste që na lidhin.